Menoj, njerëzit matral jenë që ta që kanë qenë pushtetës jenë korruptu. Pse Bedri Homza është që kjo që është? Pa afera korruptive, njerëzit që ka rritë roga, ka qenë në shumë pozita dhe kërkush nuk mundet me janë gjitë një diska. Pavarësisht që thu, nuk jam njeri që shpërthej e që bona viral, kështu, këtu ke pas një viralitet. Që ndodhi me ty? Sigurisht, për kjo s'ka qenë qëllimim. Natyrisht, unë s'po flasë për qëllimin. Shka kom folim për Bedri Homza, për shka të thamë sot ty, shka kom thonë dje, shka është nesë këtu, pra edhe ti përmende të unë sa e dijen fakte. Kur gjë tres po thëmë, kur gjë s'pja në gjës, kur gjë s'pe e zbukuraj. Apo jo? Mm-hmm. Është të vërtej që Bedri Homza ka qenë ministër, ka qenë guvernatori bankës, është të vërtej që për Bedri Homza, kur kush se kom një unë s'paku, e tregon ti nëse ke nime që i gazetarë dhe i një këtu, a ka nëjtë përfolje për aferë korruptive. Jo, se da të dënim jese jo. Jo, se kësha shkru. A s'ka përfolje, të më thonë, kjo është fakt. A Bedri Homza ka përvoj politike, kjo është fakt. Bedri Homza ka qenë qeverisje. Në Kosovë, menoj, njerëzit matral jenë që ata që kanë qenë pushtetës jenë korruptu. Në mirën që perceptojmë, as përdu me thonë, s'pa hija ne jako fakte. Naturisht, nas kemi. Në perceptim. Jo, përveç perceptim, po flasim për dhona publike. Sakt, sakt. Që kjo është njerë i fështirë që më gjithë. Njerës që s'kanë qenë në pushtet ki, njerës që kanë qenë e nuk flitët bashkë mirë për ta ki, njerës që është menu që s'jënë korruptushëm e pas taj nga kanë do korruptushëm ki, që si që jënë kohën e që s'jënë korruptushëm, po s'ka pak.